Përshëndetje Zot Njaziu, ju djenë në kuvendin e Kosovës e prezentuat ose propozuat një përfacus të ri të ekipit negociatore, përmendet emrin e kryetarit komunës Skënderaj, Zot një Bekim Jasharin. Nga erdhi kjo ide për... Po, në fillim është, edhe në gjithë fjalimit tim dje, kam kërku unitetin e partive politike, parlamentare, për fazën e ashme dialogut me Serbina, për fazën finale si po e quim. Mënoj që, dhe kam thënë edhe dje, dhe po e për sërjes, është sprov për partit politike parlamentare, në veçanti për ato opozitare, të cilat kundështojnë presidentin Thashim, kundështojnë edhe kryeministin Ramush Haradinaj, edhe kryetaren e kuvendit. Pra ne qenë një opcion tjetër, thotë Bekim Jasharin, sepse familja Jashari na ka unifikun në ditët më të vështira, dhe nëse janë për unitet, qëllë një amën, por që edhe në gjatë diskutimeve djenë parlament, të po që partit politike opozitare nuk e kanë synimin për të arritur konsensusin në unitetin në fazën e ashme të bisedimeve me Serbin, por që si një kresor e kanë shkurin zedhje, që të shfryzojnë dialogon, preteks, për të shku në zjedhje. Pra ndaj, propozimi ishte konkret për të kriju unitet dhe mënoj që duhet të analizohet mirë nga subjektet politike, sepse një ekip i unitetit i udhëhequr nga Bekim Jashari, ku do tjetë në presidenti, tha që kryeministri Haradina, kryetari i kuvendit, partit politike, parlamentare, shoqëria civile dhe ekspertët, do të nga kryonte një favor dhe një besueshmërit madhe në raport fillim është me zvete, një besueshmërit të këpopulli, por edhe një favor në raport me Serbinë. A keni diskutuar fillim është këtë ide me zotin Njasharja, apo ka ardhë kjo vetëm ashtu? Propozimi ka ardhë djenë kuvend të e po diskursin e partive politike në parlament, dhe përplasjen apo njëren thjeshtë dialogut që u zhvilloi debatit parlament pa jap ide, sepse për të zgjidhur çështjen jemi në një rrugtim ku ne duhet me vendos, të gjithë kemi garu në zgjidhje dhe kemi marrë besimin e qytetarëve, nuk jemi deputet vetëm për të vajtuar ato për një proces, për një gjë, por jemi edhe për të jap ide se si duhet dalur nga situata. Prandaj, propozimi ka qenë i imi, por besoj që nëse partit politike janë unike, janë të gashme, besoj që edhe kryetari i komunës Skënderajt dhe djali i heroit kombëtar Amos Jashari, Bekim Jashari, do të prandan një kërkesë e cila vjen nga partit politike. I përmendet edhe zgjedhjet e parakoshme, kujt i interesojnë të ashtu zgjedhjet, në interes të kujt janë me shumë është fjala? Nuk prodhojnë në rezultat, nuk prodhojnë në zgjidhje, prapë kemi marrë një situatë që thashtë dhe një parlament që asë një parti politike vetëme nuk mundet mi pasë 2/3 të kuvendit për të kalu marveshje të këtila, pra ndaj është mesë nëvejshme uniteti edhe konsenzusin mes subjektive politike parlamentare, edhe nëse dëshirojmë ashtu si e thanë disa në kuvendje edhe nga partit opozitare, shkurë janë zhjede pas taj dialogu, unë mëndoj që sprodhën një gjonë, sprodhën një rezultat, prapë kemi mërën situatë të njejtë, ku prapë duhet konsensusi, prapë duhet në 2/3 të kuvendit, sepse që do marveshë e arritur në Bruxelles duhet miratuar nga kuvendi i Kosovës me 2/3. Përndaj është nonsens, vetëm humbje e kohës, mënyra se si po prolongohet kjo qështje. A do të mështes partia demokratike iniciativa për rëzimin e qeverisë dhe shkurin zhjede të rejat parakoshme? Po nuk ka në arsye, sepse thashtë nuk ka në i prodhën dishka zilë të reja, nuk prodhën kurgjë tjetër. Nuk prodhën kurgjë, kemi pas një parlament prapë me 120 deputet, me konfiguracion pëthuishet njëjtë forcave, nuk ka ndryshu në e gjonë skenën politike që mundet me pas një subjekt politik që ashtë besërshunit madhe që mundet me marë 2/3, ose që ka me fitue me 60 ose 70%
të përkrahjes së popullit, nuk besoj që kanë një disponim tillë se po të thjesht do të vrejë edhe të mediat edhe të ne që jemi përfaqësues të popullit. Nuk ka një ndryshim në skenën politike e cila kishte me prodhu një rezultat tjetër të zgjedhë përveç se këtij që është edhe kjo përbërje që është. Mund të ketë ndoshta një ndryshim për shkak të disa partive opozitare të cilat janë nda dhe kanë pas probleme të mbrëmshme, por që mendoj se nuk besoj që ka me prodhu një rezultat tjetër. Sa jemi te dialogu, kohët fundit është ka diskutohet edhe ndarja e territoreve. Sa është e mundshme një gjë e tillë ndodhë? Unë mendoj që çështja e kufive në Ballkan është çështje e përfundueshme, nuk do të ketë lëvizje të kufive, por se temën e ndarje unë e mendoj ndryshe, dosha do të diskutohet pastaj në faza tjera, do të thotë, nëse shkohet ajo fazë. Nëse Serbia kërkon bashkimin e qyteteve si Leposavi, si Zubin Potoku e Leshaku, atëherë është e drejta shqiptarëve me kërkuar ndalësi e Kosovës, e Preshevës, e Medvegjes dhe Bujanovcit dhe shqiptarët Macedonisë që të bashkohen në shtetit om, Shqipërisë edhe të formojmë Republikën e Bashkuar të Shqipërisë. Atëherë kjo është mëse e nëvojshën nëse shkohet në këtë fazë të bisedime, pra në flasim ma për ndare, po për flasim për bashkim. Nëse Serbia e gëzon të drejtë nësaj me e marë, si mundësot e drejtë që të ketë bashkim, atëherë kjo drejtë i takon edhe Shqipërisë, trojtë cilat janë cëptu pa drejtësirë të gjithë periudat ndryshmet historisë të jeri bashkuën.